Çfarë ndodh kur emocionet e forta përplasen me realitetin e një show televiziv? Big Brother VIP Kosova po ofron një spektakël të paparë, ku tensionet jashtë mureve të shtëpisë po rriten ndjeshëm, ndërsa banorët e shtëpisë vazhdojnë të diskutojnë për ngjarjet e javës. Një reagim i papritur nga Limi Hoti ka tronditur ndjekësit, ai ka drejtuar akuza të rënda ndaj Ludo Le, duke e bërë situatën të tensionuar dhe të paparashikueshme. Hoti, ish-konkurrent i spektaklit, Ka shpërndarë një video në Instagram ku ofendon Ludo, duke e shoqëruar me një breshëri fjalësh të rënda. Kjo ka shkaktuar një reagim të menjëhershëm nga ndjekësit, të cilët janë shokuar nga intensiteti i fjalëve të tij. Reagimi i Limi Hotit është i paprecedentë, duke kaluar në sulme personale dhe familjare. Ai shprehet me mllef, duke e quajtur Ludon një njeri me 1000 fytyra, duke theksuar se situata ka kaluar çdo limit të etikës dhe respektit. Një nga momentet më të rëndësishme është kur Hoti përmend përkatësinë e tij fetare, duke thënë, Na katolikët i kemi mbajt me besë, por kam me ta që motrën. Kjo frazë ka shkaktuar një reagim të fortë, duke e bërë konfliktin më të thellë se një thjesht lojë televizive. Situata ka marrë përmasa të reja, duke u kthyer në një çështje nderi dhe inati personal. Tensionet mes dy djemve tashmë janë të dukshme dhe duket se nuk do të ndalen këtu. Duke lënë hapur mundësinë e përplasjeve të tjera në të ardhmen, me këtë incident, Big Brother VIP Kosova po tregon se si emocionet e forta dhe rivalitetet personale mund të ndikojnë në dinamikat e një show televiziv. Ndjekësit janë të etur për të parë se si do të zhvillohet kjo situatë dhe çfarë do të ndodhë më tej. Çfarë mendoni për këtë situatë? A është kjo një pjesë e natyrshme e një show televiziv, apo ka kaluar çdo kufi? Ndani mendimet tuaja në komentet më poshtë. Ishte një mbrëmje e gjatë vere, nga ato që duken sikur nuk duan të mbarojnë kurrë. Në shtëpinë e vjetër në skaj të lagjes, Ludo ishte shtrirë në krevat, me dritaren gjysmë të hapur dhe me erën e detit që hynte si mysafire e padukshme. Kishte gjithë ditën që punonte në punishte dhe e vetmja gjë që donte ishte pak qetësi. Por qetësia, si zakonisht, nuk ishte pjesë e planit të shokëve të tij, Londrimi dhe Labinoti u futën në dhomë pa trokitur. Qeshnin me zë të lartë, duke shtyrë njëri-tjetrin si dy fëmijë që sapo kishin zbuluar se si bëhet rrëmuja. Ngrihu more gjumash. Thirri Londrimi dhe i hodhi Ludon një jastëk në fytyrë, Ludo. Po fle si gjysh, hajde të dalim. Shtoi Labi, duke u ulur në cep të krevatit dhe duke ia tundur këmbët, Ludo u përpoq t'i injoronte. Mbylli sytë dhe bëri sikur nuk i dëgjonte, por ata e kishin marrë misionin seriozisht. Londrimi filloi t'i binte me gishta në ballë si të ishte derë, ndërsa Labi i tërhoqi batanijen, Po na bën sikur je i sëmurë, a? Qeshi Londrimi, Mos na e prish mbrëmjen, se kemi plan të madh, vazhdoi Labi, diçka brenda Ludonit u këput. Ishte ajo fija e hollë e durimit që e kishte mbajtur gjithë ditën. U ngrit me vrull dhe, pa menduar shumë, i dha Labit një shkelm në këmbë, Dilni jashtë, more. Ulëriti ai, për një çast u bë heshtje. Londrimi u shtang, ndërsa Labi u skuq në fytyrë, më shumë nga krenaria e lënduar se nga dhimbja. Por heshtja zgjati vetëm një frymë. Pastaj filloi përplasja e madhe, Labi iu hodh Ludonit dhe e shtyu pas murit. Krevati kërciti, tavolina u lëkund, gota e ujit ra në dysheme dhe u thye në mijëra copëza. Londrimi u fut mes tyre, herë duke u përpjekur t'i ndante, herë duke e ndezur edhe më shumë zjarrin, mos e prek më. Bërtiste Ludo, ti më godite i pari. Ia kthente Labi, zhurma u përhap nëpër shtëpi si bubullimë. Nga korridori u dëgjuan hapa, por askush nuk guxonte të hynte. Të tre kishin qenë shokë prej vitesh, por atë mbrëmje dukej sikur e gjithë e kaluara po digjej si letër e vjetër. Londrimi, që zakonisht ishte më i qeti, u përpoq të vendoste pak arsye. Hajde, boll tani. Po sillemi si budallenj, tha, duke i kapur për krahu të dy. Por askush nuk donte të dëgjonte. Secili mbronte të vërtetën e vet, pas disa minutash shtyrje e britmash, Ludo u largua drejt ballkonit për të marrë frymë. Gjoksi i ngrihej shpejt, duart i dridheshin. Poshtë, lagjja ishte e qetë, krejt e kundërta e stuhisë brenda tij, Labi u ul në krevat, duke fërkuar këmbën. Nuk e prisja prej teje, tha me zë më të ulët, as unë nuk prisja të më bezdisnit si fëmijë, ia ktheu Ludo pa u kthyer nga ai, Londrimi solli një peshqir dhe filloi të mblidhte copat e gotës. Po na shkon jeta duke u zënë për budallallëqe, murmuriti. S'jemi më 16 vjeç. Fjalët e tij ranë si ujë mbi zjarr. Ngadalë, zemërimi filloi të shuhej. Kujtimet e viteve të shkollës, të netëve pa gjumë, të udhëtimeve të çmendura, u shfaqën një nga një. Ishin rritur bashkë, kishin ndarë gjithçka, dhe tani po prisheshin për një shkelm e disa fjalë të pamenduara. Ludo u kthye në dhomë dhe u ul në dysheme. Më fal, tha më në fund. Fjala i doli me zor, por ishte e sinqertë, Labi ngriti sytë. Edhe unë e teprova. Heshtja këtë herë nuk ishte e ftohtë. Ishte nga ato heshtje që pastrojnë ajrin. Londrimi solli tri kanaçe me lëng nga kuzhina dhe i vendosi në mes. Po bëjmë paqe apo vazhdojmë luftën botërore? Pyeti me gjysmë buzëqeshje, të tre qeshën lehtë. Tensioni u tret si akull në diell. Filluan të flasin për gjëra të vogla, për ndeshjen e së dielës, për makinën e prishur të Londrimit, për ëndrrat që secili i mbante fshehur. Mbrëmja vazhdoi ndryshe nga si kishte nisur. Nga dritarja hynte ende era e detit, por tani sillte një ndjesi pajtimi. Ludo kuptoi se zemërimi i tij nuk kishte qenë vetëm për bezdinë e tyre, ishte lodhje, frikë për të ardhmen, gjithë ato gjëra që nuk i thoshte kurrë me zë, para se të largoheshin, Labi iu afrua dhe i ra lehtë shpatullës. Herën tjetër, po deshe qetësi. Thuaje, mos na shkelmo menjëherë. Dakord, qeshi Ludo. Po ju, herën tjetër trokisni. Dolën nga shtëpia duke u tallur sërish me njëri-tjetrin, por tani pa helm. Përplasja e madhe kishte lënë gjurmë, por edhe kishte hapur një derë që prej kohësh rrinte e mbyllur, derën e të folurit hapur. Ludo mbeti vetëm në dhomë. Rregulloi batanijen, mbylli dritaren dhe u shtri përsëri. Dhoma mbante ende aromën e zhurmës së kaluar, por zemra i ishte lehtësuar. Mendoj se miqësia është si ai krevati i vjetër, kërcet, thyhet ndonjëherë, por po e deshe vërtet, gjen mënyrën ta rregullosh, dhe para se ta zinte gjumi, i erdhi ndër mend se ndoshta ajo sherr i çmendur kishte qenë pikërisht gjëja që u duhej për të mos u larguar kurrë nga njëri-tjetri. Në shtëpinë e Big Brother Kosova tensionet shpesh duken sikur mbushin çdo cep të mureve. Dita e sotme nisi e qetë, me zhurmën e filxhanëve të kafesë dhe me biseda të lehta në kuzhinë, por nën atë qetësi ndjehej një nervozizëm i padukshëm. Klodi, i cili prej ditësh po përpiqej të afrohej me Benitën, dukej i vendosur të merrte një përgjigje më të qartë prej saj. Ai i fliste shpesh për shoqërinë, për lojën, për mënyrën se si duhej të qëndronin bashkë për t'i bërë ballë nominimeve. Benita, nga ana tjetër, mbante një distancë që nuk ishte e vështirë të lexohej. Ajo qeshte me të tjerët, por kur Klodi i afrohej, trupi i saj ngurtësohej. Sot, teksa po kalonin nga dhoma e gjumit drejt sallonit, Klodi zgjati dorën për ta kapur për krahu, ndoshta si një gjest miqësor, ndoshta si një përpjekje për të thyer akullin. Benita u tërhoq menjëherë dhe iku me vrap disa hapa më tutje. Zëri i saj u dëgjua i prerë, Ik, mos më prek, o debil. Mos m'u afro më. Fjalët ranë si gurë në mes të dhomës. Disa banorë ngritën kokën të habitur, të tjerë bënë sikur nuk dëgjuan asgjë. Në këtë lojë kamerash askush nuk di si të reagojë, të mbrojë shokun, të mbrojë veten apo thjesht të heshtë. Klodi mbeti i shtangur, me dorën ende në ajër. Në fytyrën e tij u përzien turpi dhe inati. Ai u përpoq të buzëqeshte. Por buzëqeshja iu thye në mes, unë vetëm desha të flisnim, tha ai me zë më të ulët. Nuk kisha qëllim të keq. Por Benita nuk donte shpjegime. Ajo u kthye nga ai me sy të ndezur, shko te Eliona, ajo është mësuar me këto fërkime. Mua më lër rehat. Fjalët e saj, edhe pse të ashpra, dukeshin si një mur mbrojtës që ajo e kishte ndërtuar prej kohësh. Ndoshta brenda shtëpisë njeriu humb durimin më shpejt, ndoshta çdo prekje duket më e rëndë se jashtë, Eliona, që po dëgjonte nga divani, u skuq dhe u përpoq të ndërhynte. Mos më përfshini mua, ju lutem. Secili ka kufijtë e vet, tha ajo me një zë që dridhej mes frikës dhe bezdisjes. Atmosfera u bë edhe më e rëndë. Disa banorë u afruan për të qetësuar situatën, duke i kujtuar se janë në një lojë dhe se fjalët mbeten gjatë në kujtesën e publikut, por drama në Big Brother nuk është kurrë vetëm për një moment. Ajo mbart me vete historitë e ditëve të mëparshme, xhelozitë e vogla, keqkuptimet, aleancat e fshehta. Klodi prej javësh ndihej i lënë mënjanë dhe afrimi me Benitën ishte, sipas tij, një mënyrë për të krijuar një aleate. Benita e shihte ndryshe, si një presion që i merrte frymën, në dhomën e rrëfimit ajo foli gjatë, me zërin herë të fortë e herë të thyer. Nuk dua që askush të më prekë pa dëshirën time. Këtu duket sikur çdo gjë lejohet vetëm se jemi para kamerave. Por unë kam kufi. Nuk jam personazh, jam njeri. Fjalët e saj tingëlluan si një kujtesë për të gjithë se pas lojës fshihen ndjenja reale, edhe Klodi u thirr më vonë. Ai u përpoq të shpjegonte veten, duke thënë se nuk e kishte menduar se gjesti i tij do të merrej kaq keq. Ndoshta jam mësuar me një lloj tjetër komunikimi. Këtu gjithçka zmadhohet. Nuk dua të dukem si dikush që s'respekton gratë, tha ai, ndërsa shikonte poshtë, sikur kërkonte fjalët e duhura në dysheme. Mbrëmja vazhdoi me diskutime të gjata në oborr. Disa e mbështesnin Benitën, duke thënë se çdo njeri ka të drejtë të thotë mos më prek. Të tjerë mendonin se reagimi i saj ishte i tepruar dhe se Klodi meritonte një shans për t'u shpjeguar. Kjo ndarje mendimesh është fryma e vërtetë e spektaklit. Publiku jashtë do të gjykojë, do të mbajë anë, do të krijojë histori. Teksa dritat u zbehën, Benita qëndroi vetëm pranë pishinës. Ajo dukej më e qetë, por edhe e lodhur. Ndoshta e kuptonte se fjala e saj e ashpër do të komentohej gjatë. Megjithatë në fytyrë i lexohej një vendosmëri, më mirë të dukesh e rreptë sesa të lejosh dikë të shkelë hapësirën tënde. Klodi nga ana tjetër po fliste me disa djem në dhomën e ndenjes. Ai përpiqej të bënte shaka, por zëri i tij tradhtonte një mërzi të thellë. Loja po bëhej më personale se sa e kishte imagjinuar. Në këtë shtëpi çdo gabim i vogël kthehet në histori kombëtare. Çdo fjali në titull portalesh, kështu kaloi një tjetër ditë në Big Brother Kosova, me zhurmë hapash, me dyer që përplasen dhe me ndjenja që përplasen edhe më fort. Askush nuk e di si do të zgjohet nesër dinamika mes Klodit dhe Benitës. Ndoshta do të kërkojnë falje, ndoshta do të largohen edhe më shumë. Por një gjë mbetet e sigurt, kamera nuk harron dhe publiku pret vazhdimin e këtij kapitulli ku respekti, krenaria dhe keqkuptimi përzihen në një histori që duket sikur zgjat më shumë se vetë koha.